Komisioni i Venecias ka ardhur këtu për me ftesë të kuvendit për të dhënë një opinion lidhje me procedurën e turpshme për shkarkimin e presidentit të Republikës si parlamenti ka nisur. Sigurisht kjo është një përpjekje dhe ne o bëm qartë. Është një përpjekje e qeverisë që në mungesë gjykatës kushtetuese, që është në themelet e një krize kaq të madhe, parlamenti përpiqet që tërheqë Komisionin e Venecias dhe Këshillin e Evropës në lojën e tij të turpshme për të kapur të gjitha pushtetet, përfshirë presidentin e Republikës. Kushtetuta është mjaft e qartë. Presidenti i Republikës shkarkohet vetëm nga gjykata kushtetuese, nëse ka shkelur rënd kushtetutën dhe presidenti i Republikës është përpjekur të garantojë zgjedhjet lira të ndershme dhe unitetin dhe pluralizmin. Unitetin e popullit dhe pluralizmin politik në Shqipëri. Ne bëm të qartë dhe aspektin politik, arsyet pse kemi ardhur në këtë situatë, të cilat tashmë nuk ka nevojë të parashikohen prej nesh. Raporti ose me Odirit është lajmërimi i vdekjes së zgjedhjeve në Shqipëri. Sot diskutuam mbi një çështje që në fakt është e paprecedent, aq më tepër për një vend që kërkon të çelë negociatat, për një vend që dëshiron të jetë antar i Bashkimit Evropian. Dhe në momentet kyçe, pikërisht të këtij momenti, ku të gjitha palët, por sidomos qeveria, do duhet fokusohej në plotësimin e kushteve për të marrë çelën e negociatave në tetor, ne merremi me një çështje që është jashtëzakonisht e rëndë edhe për imazhin e vendit, dhe aq më tepër të kërkosh dhe të ftosh institucionet ndërkombëtare për të zgjidhur një çështje që në fakt për mua është thjesht për të mbuluar gjithçka që sot shkon keq me qeverinë shqiptare, për të mbuluar keq qeverisjen e gjithë kësaj kohe dhe aq më tepër për të mbuluar një raport të OSBE Odirit që tregon qartë që zgjedhjet në Shqipëri janë pa standarde dhe janë shumë larg një vendi që kërkon të jetë antar i Bashkimit Evropian.